Hajde jashtë diskutojmë. S'muj. Të lutem mos më pengo. A po menon, a po menon ti çka çka dashte me thonë? Kurgjo? Çka dashte me thonë? Jo, jo, jo. Të lutem mos më pengo. Çka dashte me thonë ti ani veten shqiptare? Çka dashte me thonë? S'po t'ni. Çka dashte me thonë? S'po t'ni. Ti je shumë i lig. Ti je burrë i lig. Fal? Je burrë i lig. U kry? Në rregull. Natën e mirë. Përmend me çto Prime nesër. Nesër ta përmendim Prime po, që je burrë i lig. A je, kry kry. Natën e mirë. Shka Shka, shka dashte me thonë ani unë veten shqiptare, shka? Kur e përmende Shka dashte me thonë ani unë veten shqiptare, shka? Shka? Se fjalën zhvalli... A e din ti veten shqiptare? Qaq, jo, se një, ku po të ha ty? Ku po të ha ty ku qysh e din veten? A e din ti veten shqiptare? Ku po të ha? E din populli shumë mirë kush jam. A je shqiptare? E din populli shumë mirë kush jam. Unë jam Saranda Hoda. Unë jam Saranda Hoda. Natën e mirë. Mos më pengu, se është të më sulmu.